këtu ndodhemi në fshatin e Vaskopojës, në 1250 metër mbi lartësinë e detit. Gjithë zona e Vaskopojës është shumë e njohur për ajrin e pastër që ofrojnë pishat, për gatime tradicionale të gjithë zonës së Korçës për më gjerë dhe të zonës së Vaskopojës në veçantim. Këtu jemi në Hotel Akademia Vaskopojë, ish kampi i pionerve, i cili ndodhet nga fshati rreth 1 km, një zonë si që shikonin komplet të gjelbëruar, me ajrin dhe freskin që jep pylli kuptohet. Ndihma që morëm nga fondet e bashkimit e Europian ishte shumë e rëndësishme, sepse na çoi një hap përpara në Shqipëri, por jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë, do të them për pjesën e Europës të themi, ndërsa më përpara gjithçka bëhej në mënyrë manuale dhe si rjedhoj mund të kishte edhe gabime njerëzore të tipit që mund të kishte nga tresa, dhe tani e bëri shumë të lehtë pjesën e rezervimit të dhomave tek hoteli jonë.